Të dorë mirë mëgjes. Si shkoj kjo javë në Shkodër? Përshëndetje Esmeralda, duhet të thënë që në gjithë Shkodër, në gjithë bashkinë e Shkodër s'ka nisur mësimi normalisht për më shumë se 18.000 nxënës. Por në protokolle shumë të rrepta sigurie se i takon masave të COVID-19. Në të gjitha shkollat ka nisur mësimi, vetëm në dy raste kemi pasur dy mësues të cilët kanë qenë të identifikuar me COVID-19, por më njëherë nga drejtoria arsimore është bërë zëvendësimi tyre dhe mësimi ka nisur normalisht. Ndërsa në 5 rastet e tjera ku janë marrë tamponet e 5 mësuesve të tjerë, kanë rezultuar negativ dhe ato janë rikthyer në shkollë për të vijuar normalisht mësimin. Tetë problematike është shfaqur situata në hyrje dhe në dalje të nxënësve nga shkollat, pasi janë shfaqur, janë krijuar grumbulli të mbëllëj personash, përfshirë këtu dhe prindërit, të cilët duhet të thënë që në të shumtën e rasteve nuk i kanë respektuar distancat, duke bërë që pavarësisht përdorimit të maskës në klasa, të jetë një rrezik i madh për infektimin e tyre me COVID-19. Por dhe mësimi me dy apo tre turne në qytetin e Shkodrës ka krijuar orë shtesë për mësuesit. Kështu bëhet me dije se nga drejtoria arsimore kanë shkuar disa kërkesa për rritjen e personelit të mësuesve në të gjithë bashkinë e Shkodrës për shkak të krijimit të orëve të zhatura, pra me dy ose me tre turne. Në përgjithësi nuk ka pasur shkolla të cilat kanë shfaqur probleme dhe mësimi ka vijuar normalisht me orë të reduktuara si në kushte pandemie. Mirë, faleminderit Teodor për këtë raportim.